Bonjour mes élèves, aujourd'hui on a les deux dernières séances du français et on va traiter la page de la civilisation, les fêtes en France. Mirë ditë nxënës, sot kemi 2 orë frëngjisht dhe orën e parë do të marrim pjesën e civilizimit dhe do diskutojmë për festat në Francë. Pra do të shikojmë cilat janë festat kombëtare në Francë, do të shikojmë njëkohësisht edhe cilat janë festat kombëtare në Shqipëri, do t'i krahasojmë me njëra tjetrën në orën e dytë dhe do të organizojmë një si tip mini projekti për sa i përket festave në Francë dhe festave në Shqipëri. Avo, përpara parashikojmë pak në faqen 104-105, page 104-105. Alors, les fêtes en France. Fêtes janë festat e dim, festat në Francë. C'est la fête tous les mois en France. Ka festa çdo muaj në Francë. Découvre les fêtes des Français. Zbuloni festat e francezëve. En France, il y a 11 jours fériés. Në Francë ka 11 ditë pushime. Pra, férié do të thotë pushime. Ce jour-là, on ne travaille pas. Këto ditë nuk punojmë. Atëherë, siç e shikoni, përveç fotografive, keni dhe kalendarin, le calendrier avec les mois. On a janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. Atëherë këto ishin muajt dhe festat na I kanë shënuar me të bardhë që t'i dallojnë. Comme vous voyez, sikur se dhe shikoni, on a les fêtes en janvier, en février, en avril, en mai, juin, juillet, et puis on a en décembre. Pra si që shikoni, pra festat ishin vetëm në këto muaj, ndërsa në mars, në gusht, shtator, tetor dhe nëntor nuk ka asnjë festë në Francë. Ju shikojmë pak festat me radhë. Atëherë, nuk e di nëse I njihni këto festa apo jo. Megjithatë do t'i marrim se cilën festë me radhë, sipas datave, por si fillim, shikojmë pak ushtrimin numër 2. Associe chaque phrase à une photo et à une date. Lidh çdo fjali me një fotografi dhe një datë. Nuk janë të gjitha festat, pasi siç e shikoni nuk janë 11 fjali këtu. Do t'i zbulojmë së bashku. À l'épiphanie, pour être le roi de la fête, mange de la galette. Për epifanin, për të qenë mbreti I festës, ha galet. Galet është një lloj ëmbëlsire, është dita e parë ose e diela e parë e vitit ose e janarit dhe lidhet me figurën një që kemi këtu, le premier dimanche de janvier, e diela e parë e janarit. Nuk ka një datë caktuar pasi datat lëvizin. Mjafton të jetë e diela e parë e vitit. Vazhdojmë. À la chandeleur, tu fais sauter des crêpes pour être riche toute l'année. Për chandeleur, ti kërcen krepat, hedh krepat pra, për të qenë I pasur gjithë vitin. Kjo është një festë që organizohet në 2 shkurt, 2 février. Comme vous voyez, on a lié avec l'image de le chandeleur. Pra, është një festë fetare, e cila në Shqipëri nuk është. Përgatiten krepa dhe lidhet me prezantimin e Zotit në tempullin e shenjtë. Vazhdojmë me fjalinca. C'est Mardi Gras, pour le carnaval, tu te déguises en animal. Është e marta e yndyrshme, themi. Për karnavale, ti maskohesh në një kafshë. Janë pikërisht karnavale të cilat festohen në 28 shkurt, 28 février, le carnaval ou le Mardi Gras. On a l'image 10, la photo 10. On continue. Le 1er avril, on voit des poissons dans la ville. Në 1 prill, shikojmë peshqit në qytet. Atëherë, 1 prilli, sikurse edhe në Francë, edhe në Shqipëri neve festojmë.
është festa e gënjeshtrave, i them në 1 prillit, por se në Francë quhet festa dita e peshqve, ku ti vendos një peshq në kurriz ose varen peshq në mënyrë simbolike, pasi organizohen shaka të ndryshme, të cilat i bëhen njëri tjetrit. Ja, pra, kemi një peshq, të cilët po janë ngjisin në kurriz dhe simbolizon festën e 1 prillit, pra ditën e 1 prillit, që ne kemi ditë gënjeshtrës, kurse në Francë është ditë shakaje, i organizojnë shaka për t'i trembur ose një lloj të këtill, domethënë. Nuk mund të jetë gjithmonë gënjeshtër, por një farë gënjeshtre për t'i trembur. Vazhdojmë me N. On ne travaille pas le 1er mai, c'est la fête du travail et du muguet. Ne nuk punojmë për 1 maj, është dita e punëtorëve dhe e muguet. Muguet lidhet me këtë figurën këtu, le 1er mai, dhe muguet janë këto lulet të cilat janë si zambaqe të vegjël. Këto quhen muguet dhe për 1 maj dhurojnë këto lule punëtorëve. On a le jour de la fête de la musique, on chante, on danse, c'est fantastique. Kemi festën e muzikës, këndojmë, kërcejmë, është fantastike. Është 21 qershori, 21 juin, festa e muzikës për 1 javë në Francë, në të gjitha rrugët dalin grupe muzikore, këngëtar, të cilët këndojnë në përsheshe. Le soir de la fête nationale, allons tous danser au bal. Është mbrëmja e festës kombëtare, shkojnë të gjithë kërcejnë në përballë. Atëherë lidhet pikërisht me 14 juillet, 14 korrikun, është festa kombëtare e Francës, siç kemi ne 28-29 nëntorin. Ata kanë 14 juillet, 14 korrikun. Atëherë, përveç këtyre, do të shikojmë pak dhe ushtrimi numër 3. Associe chaque carte à une photo. Lidh çdo kartolin me një fotografi. Je t'aime, c'est le Saint-Valentin, n'est-ce pas? Pra, je t'aime, kjo kartolina është për Shën Valentin. Joyeux Noël, gëzuar Krishtlindjet, c'est le Noël. On l'a ici déjà. Puis c'est le Pâques, Joyeux Pâques, gëzuar Pashkët, është figura numër 8 dhe fundit Bonne année, gëzuar vitin e ri, është 31 dhjetorit, 31 décembre. Alors, c'est ça la première séance. Vous allez travailler avec les fêtes en France. Donc, vous allez prendre toutes les fêtes et vous allez écrire dans une page ou dans une feuille blanche.